vllai dashur, motër respektuar, nëse ke hall, drejtohu Allahu subhanahu wa taala. Nëse ke problem, drejtohu Allahu subhanahu wa taala me lutje dhe dua dhe me zemër të pastër, të sinqertë, dhe këto është qëllimi i zemrës së pastër, që të jetë larg çdo idhulli, larg çdo adhurimi të Zotit tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Mos kemi frikë, asgjë nuk na do në jetën e kësaj dynjaje më shumë se sa Allahu subhanahu wa taala e ka caktuar. As më pak e as më shumë, do të ndodhi eksaktësisht ajo që Allahu ka caktuar. Prandaj mos u trem në jetën e kësaj dynjaje. Prandaj mos u trem nga shejtorët e ndryshëm kushdo qofshin ata. Po trembu vetëm nga Allahu subhanahu wa taala. Mos u trem nga të vdekurit që janë në varre se nuk bëjnë asnjë lloj dëmi dhe asnjë lloj dobije. Dëmin dhe dobin, ndoshta ta bën e shikon sherrin, por dobin ta sjell veç Allahu subhanahu wa taala dhe sprovën ai ta sjell. Ai subhanahu wa taala ta sjell. Lezër dashur, ne nuk duhet i mendojmë të sprova individuale që ne i kalojmë, sprova familjare që i kalojmë, sprova shoqërore, farefisnore ose kombëtare që i kalojmë, por edhe aktualisht sprova ndërkombëtare që jemi duke kalu, mos e mendojmë që Allahu subhanahu wa taala ne nuk na don dhe po na dëbon nga rahmeti i tij dhe na kalon. Normalisht Allahu na dëbon dhe na dënon, mirë po mos kujtoni se Allahu subhanahu wa taala na ka dëbuar tërësisht nga rahmeti i tij. Allahu krijuesi i gjithësisë me këtë argument çfarë po i ndodh botës sot, po na jep një shenjë të qartë. Një shenjë për mua, një shenjë për ty, një shenjë për të gjithë njerëzimin. Ju të pushtetshmit e botës, ju të pasurit e botës, ju artistët e botës, ju të zgjuarit e botës, ju që keni aftësi të ndryshme në jetën e kësaj dynjaje, jeni tërësisht të pa aftë të bëni më shumë se sa ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Kjo është shembulli që Allahu na e sjell dhe kështu duhet ta shikojmë. Mirë, po çfarë duhet të bëjmë ne në këtë rast? Mos vazhdojmë tani të lutemi ende të vdekurve, apo shkojmë tek fallxhorët, por të kthehemi realisht tek ai që na solli në jetën e kësaj dynjaje, ta pastrojmë ne zemrën tonë dhe shpirtin tonë dhe pastaj të afrohemi tek Allahu krijuesi i gjithësisë. Ibn Taymija në koment në një situatë në vitin 1885 që ka ndodhur një kolere, një sëmundje ngjashme, një epidemi ngjashme që me qindra mijëra njerëz kanë vdekur, ai tregon që kur njerëzit filluan të bëhej kaq masive problematika e tyre, njerëzit filluan të hajnë njëri tjetrin, sa filluan që qend, kafshë, gjallëse, çfarë gjenin, filluan të hanin gjithë, por erdhi një moment që hoxhallarët e atij vendi ndalën dhe i than popullit vet: "O populli ynë, nëna e ka sjell Allahu subhanahu wa taala këtë sprov si një vërejtje prej tij, duke na tërhequr mendjen që ne të ndalemi dhe të kthehemi dhe të reflektojmë tek Allahu subhanahu wa taala." Dhe çfarë ndodhi dhe ku e dhan ilaçin asaj kohe hoxhallarët, besimtarët, dietarët asaj kohe që të mbushnin xhamit, ventrojet tona dhe anë këndbotës, në atë që ne dëshirojmë nuk janë të mbushura, se nuk ishin deri dje të mbushura xhamit, se sot janë boshatisur tërësisht xhamit, anë këndbotës po boshatisen ato që ende nuk janë boshatisur, dhe çfarë kthehem duart Allahut subhanahu wa taala. Por pas drejtimit, para drejtimit duarve Allahu subhanahu wa taala, sugjeruan që me e thy ato veprime, me ndalu veprimet e ndalume, alkoolin, prostitucionin, muzikat, qefat e kësaj dynjaje, epshet e kësaj dynjaje, filluni praktikën krep dhe sugjeruan ata që kishin para të ardhur ekonomike të jepshin sadaka, të jepshin zekatin e tyre dhe të kontribonin për misionin e shoqërisë. Dhe pasi ndodhi kjo, tregon historia islame, kur besimtarët u kthyn, kur dietarët filluan të thrasin popullin ndihmë të Allahut subhanahu wa taala, Allahu e ngriti me madhështinë e tij atë bela nga i popull. Dhe sot ne vëllezër dashur, motra të respektuara, në këtë ditë kemi nevojë që realisht të rikthehemi tek Allahu subhanahu wa taala dhe të besojmë që ai është një dhe nuk ka zot tjetër përveç atij. Jan dëshmi e popullit ton. Kazinot e shumta, shtëpitë publike të shumta, imoraliteti i përhapur kudo, pabesia, alkoholi, droga, e shumë e shumë vese të pahishme që nuk janë natyrën e njeriu, që nuk është temë i diskutuar tash,
janë bërë prezente jo vetëm në trojet tonë, për anë e kënd botës, dhe aty ku shoqëria ka qenë mbyllur dhe ruajtur, edhe aty i kanë gjetur forma dhe mundësit me depërtu që ta largojnë dhe t'ja fusin atyre dhe virusin dhe smundjen e veprimeve të ndaluara. Dhe në këtë lloj situate, Allahu subhanahu wa taala na ka sprovu në mënyrë globale. Të gjithë ne ka sprovu. Por ndodhi edhe diçka tjetër. Kur në kohën e Ibn Temijes, njerëzit u kthyn në xhami dhe në rrugt të Allahut, sot na ka ndodhur një sprov tjetër. Ne jemi larguar nga xhamiat dhe nuk guxojmë të hyjmë në mënyrë kolektive me fal namazin në xhami. Mirë, por na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala një rahmet tjetër. Një mirësi tjetër që gjithë ne po ja shikojmë hajrin kësaj dite që jemi duke jetuar. Para një jave, dy javësh, një muaj, familjet tona nuk mblidheshin, nuk grumbulloheshin. Jetonin gjithë secili një jetë individuale. Sot ne kemi ardhur në një situatë që ne po arrim të shikojmë familjarët e tanë më shpesh, të qëndrojmë më shumë me ta. Imagjinoni sikur të fiket internetit bëhet edhe një planifikim ditor, mos ketë komunikim internet. Sa mirë do të jemi ne të detyruar me qëndruar me familjarët e tonë. Një element cilën ne kemi harruar dhe e patëm largu, Allah subhanahu wa taala ne në solli një prej argumenteve të shumta që i kemi në këtë ditë, është e rëndësishme në jetën e kësaj dynjaje, është familja. Është familja. Është familja cilën janë përpjekur dhe përpiqen me të madhe ta shpërbëjnë. Kjo është pjesë e asaj që Allahu subhanahu wa taala na ka sjellë në si mirësi.